Tomas Bozakon. Përshëndetje të gjithëve. Jemi në treja ditë e hënë. Ditë e hënë sot. Ditë e bukur, ditë me diell. Ka ca kohë që koha po tregohet e mirë me ne. Po tregohet bujare, shkruaj zotit që nuk vazhdoi shiu se do na ishte bashkuar po të tjerin. Po. Kjo është e sigurt. Megjithatë, mirë se na erdhët pranë treja Ahmet e hënë. Kemi shuar maksimalisht besoj të gjithë koncertin Met Secret Concert. Absolutisht gjithë ato që ishin pjesëmarrës në Met Secret Concert e shijuan, por edhe për ju që nuk kishit mundësi që mos ishit atje, pra ne do kemi materiale që t'ju tregojmë pra si u bë. Përveç kësaj, ne kemi plot lajme të tjera që do t'i zhvillojmë sot. Fillojmë me të parin, është Lulzim Basha, kryetari i bashkisë, zoti Lulzim Basha. Zot. Zoti absolutisht normale. Ka thënë pra gjithë ju mos u tremni për atë ligjin, për atë rregullin që do nxirrte për parkingun me pagesë në çdo vend, tha, mos keni frikë, tha, nuk do bëhet, tha, për këto 5 vjet. Mas 5 vitesh? Mas 5 vitesh urojmë që ta marrë e majta që... Jo, e dija që do e marrë që tani, edhe këshu i tha, mas 5 vitesh do ta marrën ata, duhet të mendojmë për qytetarin, isha unë ai që doli kundër rritjes së çmimit të karburanteve, isha unë ai që doja t'ju provoja, shikoni, a ngrini zërin pra kur ju them që parkingu do bëhet me pagesë. Nuk e ngritën gjithë zërin dhe tha unë ju dëgjoj juve. E disha, po dosha ti provokosha. Ti provokosha, kështu është domethënë që e din çofi, nëse do kishim ngritë zërin, ai do ishte bo. Po mirë, tani pse kjo është shumë interesante. Pse nuk provon një herë? Pse nuk e provon një herë për shkakun? Ta shikoj a e ngrem në zërin për rrugët e pashtruara. Jo, këtë ka gjithë këto vite, nuk ka nevojë ta thotë. Jo, është ideja që shef, ta ngrem një herë, na bën një herë, ta ngrem shumë të tjerë, domethënë të tipit ankohuni meqense unë ju kam premtuar X gjëra dhe nuk i kam realizuar ato. Pse nuk na e provon një herë? Shikoj, mos e bëj dhe fajin sepse është i zënë domethënë, se është edhe kryetari i opozitës, kështu që ka plot gjëra për të bërë. Shikoj, derisa të bëj kryetari i opozitës, nuk ishte kishte për një gjë të madhe edhe para kësaj. Ti pse s'ma them që do thosha këtë që ti isha përgatitur në gjë. Po mendon një gjë kur. Sa Lul Basha vetëm e thrit këtu nuk disi të përgjigjet. Lul Basha është pa parë ditë të përgjigjet kësaj gjë. Dhe më vjen shumë keq që si militant dhe fan i jashtëzakonshëm i Lul Bashës nuk ke një argument që ta mbrosh. I love you Luli. Ti me të vërtetë o Lul ke një zë që është për mos më keq. Nuk kemi çfarë të themi zërit tënd. Po me mend çfarë bën apo? As... Tashi janë të gjëra që aq e ke vëlla. Aq e ke kapacitet. Shtri komën sa ke organi. Domethënë kjo është troi rrugët sa ke sa ke asfaltin. Jo më, po Luli ka përgjigje. Përgjigjen e ka dhënë dhe për këtë ka thënë që fajin e ka qeveria. Shkëlqim Cani tha dhe ai kryeministri Edi Rama tha që nuk më miratojnë fondet, tha buxhetet e tjera dhe unë pranoj si shtori dot rrugët. E ka përgjigjen për këtë. E kuptoj po, edhe para kësaj domethënë kur ishte edhe PD-ja në pushtet, nuk kishte bënë diçka. Prandaj jam shumë kurioz. Pikërisht, domethënë. Ah, nuk mundet ose s'do. Jo. Ka që janë mundësit tash, ta thash në shtri kohën se kjo organi. Mirë, për te kësaj, ne do të trajtojmë edhe shumë lajme tjera, ndërkoj që juftojmë të qëndroni dhe të gjoni One nga Mary J. Blige dhe ju të një super këngë, ju përshëndesim gjithve me qënë se ishte dhe Shën Valentini një këngë dashurie. Unë rrugë dhe Vodafone. Prandaj, mos kini shpres, e dim, se do ndalemi, s'kemi se shpres, se do poshtemi, se do lodhemi. Edi. Ne nuk do të pushojmë s'luftuari për liri të dhunuara, për treta për dhe shpetarve shqiptar. Këtu na keni sot, këtu do na keni nesër, javën e ashme, muaj dhe ashme, këtë njëri sot pjocori i kështë dhe kontratës tuaj. Po pëse mo luni, o luni, o luni. Po më shazori. Bravo, bravo, bravo. Po luni, o luni. Tu do na keni sot, o luni. Tu do na keni nesër, pas nesër. Mos shif një zërin! Mos shpresoni kot! Po më shif një punën! Si është ajo? Mos më shif zonin, po më shif punën! Mos më shif zërin! Mos më gjo zonin, po më gjo plakut! Mos më gjo shikimin! Mos më shif zërin! Si është ajo plakut, gjoj përdhën, lullit, gjoj punën, qa është? Jo! E më mirë që shprej e këshu! Ne se që rëndë si kanë gjitha këto, rikëthemi në një zërë normal, rikëthemi në këte emision, e falenderojmë një zakonisht Lulin për përpjeket e jashtë zakonisht me që aji bën gjithë tos. Bles, shiko, e gjithi ideja është që dashi pa dashi aji ishte shumë transparent, se të mos shpresoni! E fond jam se duhet të shpresosh. Ti gjojë deri në fund. Mos presoni se do ndalojmë dhe ndaluan. Kështu që megjithatë, ka pafund lajme më mbur. E morë vesh pra të bankën që u vodh te treni. Sigurisht nuk ka gjë më të rëndësishme se sa banka që u vodh. Biles për mos u zgjatur fare, sepse duhet të kalojmë edhe këtë, ma gjithë ideja është kështu pra. Te stacioni treni diku atje një bank.
Ishte një ritual të sajnë, kishte një shumë të madhe parash. Disa thonë 500.000, disa thonë 1 milion euro. Që nëci ka kjo? Prapë shumë para. Jo, ishin shumë para, se nuk është ka që kërëmësi. Tani, ndodhë që ata ka një loj programi që e bëjnë. Absolutisht. Janë një 6 veta, është ajo makina, dalën edhe me kalash. Është polici private, duhet të sqaroj. Exakt, është polici private dhe kanë deklaruar pra në një kontekst profesionalizmi të jashtëzakonshëm që po, thuaj që Mateo, një ishte nga ato? Është, e keni parasysh ato dokumentarë që del ai, domethënë ai i dhunuari që del me fytyrë kështu? Unë jam ai, polici. Në momentin që ndodhi grabitja, unë po haja një byrek, të cilin sapo kisha blerë. Është shumë e rëndësishme fakti që sapo kisha blerë. Ishte drekë dhe isha i uritur. Mendova të konsumoj një byrek pasi ishim për rrugë. Nuk e menduam se do të ndodhte grabitja. Ishte befasi, nuk e pristin. Ton, janë security të bankës dhe në fakt nuk e prisin që mund të ndodhte një grabitje. Me thëmë, gjithë ato ko, ata super njerëz inteligent, nuk e kanë hamendësuar kur që dikush mund të donte të vithte një bank apo një. O zotri. Ishte gjë më papritur. Normalisht njerëzit të lajmërojnë para se të sulmojnë. Ishte komplet e papritur thotë. Është lehtë. Përgjithsisht na bëjnë zile mesazh, erdhëm. Absolutisht, pra është lehtë të dëgjuash thumba, por edhe grabitja ka një protokoll që duhet të respektuar. Ti pa kur hap tjetrin se ngacmon na saj duti, kur hap byrek. Ai për ne. Ai s'kishte marrë as ball. O do pa shpirt. Ai pa atë byrekun aty ke furgoni. Çfarë e kishte ai që ti vjen nga mrapa? Ai është ai momenti që byreku është shumë i ngrohtë. Është i ngrohtë dhe ai digjet. Dhe 100% e trurit është si ta konsumosh sa më shpejt. E je këtu dhe vjen dhe të godet. Ne kishim kallashta, ne kishim zile mor zotri, dim se erdha. Ne kishim dim se erdha. Bakin të blinduar. Kishim kallashe, kishim antiplumet, por askush nuk na tha që mund të sulmoshim. Megjithatë, në Med Albania në Facebook ju do të gjeni një temë, sigurisht që kemi të gjitha rrjetet sociale të cilat do të kalojnë poshtë me strisha. Shiko, tema nuk është se ka lidhje me këto që thamë, jo, sapo thamë tani, tema ka lidhje me Shën Valentinin. Nuk kishim kohë se nuk donim të pyesim ditën e premte, por ju pyesim sot masi e keni festuar. Kishte pam foto vërdall, kostume të bardha etj etj, ju na tregoni në temën tonë në Facebook si e kaluat. Ne ikim tani gjojmë muzikë dhe vim prapë. Si bie fati disa njerëzve. Dhe e di kush është e keqja? Që kur të vjen e mira dhe kur ke fatin dhe kur i ke të gjitha, nuk e kupton dhe nuk e vlerëson. Vetëm kur e humbet diçka atë e kupton vlerën e saj të vërtet. Kështu është e ndërtuar shoqëria rrugë. Është e mërshme. Mati, e di çfarë ka ndodhur Mati? Jo, e di. Lutem thuaj për gjithë ato që se di. Po duhet të thoje jo, që më thoja. E pra, Mati është e papar. Një student 16 vjeçar ishte shkonte shumë keq me mësimet e tij. Okej, merrte vetëm 4. Bravo. Okej, por nuk kishte të njëjtin mendim babait. Babaiti donte të shkolloj, të bëj student mjekësie, të arrin të gjithë. Sigurisht dhe pasaj të përfundonte në një call center, në mundësi. Por për te i kësaj, ky student ka arritur ta çojë nivelin e tij sepse babai u kujdes që të punsonte një zyshe private pra. Dhe kjo zyshja private, pa rezultatet e çunit, çuni vetëm 4, vendosi që të vjente një formë shumë originale që ta bënte që ai të performonte më mirë. Kështu që vendosi që për çdo 5 e lartë që merrte do ta shpërblente seksualisht. A? Dhe çuni fillonte ku janë këto zyshja? Jo, vazhdo thuaj. Kështu që çuni filloi duke ngritur nivelin e tij, nga 4 shkoi në 5, nga 5 në 6, nga 6 në 7, nga 7 në 8. Po ta linin do me thonë të vazhdojnë dhe të 20-a. Pastaj doli që një dit duke e shpërblir zyshja për kimin, ishte një lëndë e vështirë, në dush. Në dush? Në dush, kthehet babai nga puna, hap derën, shfutet në dush, gjenë zyshen me qunin. Po të ishte në një baba shqiptar, jam i sigur dhe thush, hëtë të lumë pushka që përmë babi. Qeltët e makinën si ke aty, ke i 5.000 lekë vazhdojnë. Italianët tani këshu, se... Ma kek! Ua! Po qëfar po banë? I thotë, ma si mund t'ja bësh që qoni tim këta? Ja, ku më ke mu! I thotë ajo që... Po unë
Unë mundohem i thot që unë t'i ngre performancën që unë i tënd në shkollë, prandaj po e bëj këtë. Dhe jo vetëm. Ma shiko, i thot ai, se edhe mua puna nuk më ka ecur kohët e fundit. Edhe unë nuk kam në rendimente. Më ka rënë në rendimenti. Më ka rënë në rendimenti. E gjithsesi duhet të thënë që jeta nuk ka vazhduar mirë për këtë zyshe që e kemi, domethënë ne jemi në kërkim të kësaj zyshe. Ajo, dhe të modelit të kësaj zyshe. Ishte 31 vjeç zysha dhe ishte zysh psikologjie. U largua nga Italia pasi doli ky lajmi dhe ne po e kërkojmë mende. Arsimi shqiptar i ka hapur dyert këmbët dhe duart për këtë zysh që të viken edhe të mësoj brez në ri, të jap më të mirën që ky brez përmirësohet. Legjendat thon paktën Majdas Djathas që ka shkuar vullnetar në Afrikë. Kërkohet një, jo, kërkohet një bashkëpunim me Edmond Tupën. Ok, vazhdojmë me Kate Bostani. Me Bostani. Castle in the Castle Snow. Castle in the Snow. Një këngë e dashur, një këngë e dashur. Po, normali, është edhe te FIFA 2015 për gjithë ju shkallunit. Është një histori interesante, po, për gjithë gocat. Është një histori interesante me një qenë që ai bën çdo gjë për zotin e tij, është e kemi dhe videon për ta parë për gjithë ju. Ndjekim videon. Po, është shumë interesante në fakt, nuk është rasti i parë, duke qenë se ne kemi shumë qejf kafshët. Zakonisht unë Shqipëri është gjyshi ose gjyshe që i shoqëron fëmijët kur vinë ose kur ikin në shkollë. Në fakt është më se vërtet është gjyshi apo gjyshja që e bën këtë lloj procesi. Po në Amerikë preferojnë qenë, se nuk flet, nuk ka mund ta lësh jashtë. Nuk mund ta lësh jashtë, kupton, nuk ka nevojë. Shumë interesant është si ai rasti që si e rasti atij qenit që shkoi te kasapi, kupton, që kërkoi qenin, po ja bënte me këmbë, kupton. Do mish, kasapi që e shef. I bën mishin, i jep parat me gojë qeni, i merr parat prep kusurin, kasapi që habitet komplet, e ndjek në autobus, qeni qep në autobus, shtyp butonin, e çon autobusin në shtëpi, kasapi shtmendur komplet, thua çfarë qeni, kupton. Shtyp zilen e derës, Merohet fare, ai dashurohet komplet, kupton, deli zoti e kap me gusht tash qelma, baba, po ç'a bëni dot kasapi ti ke një qen të mrekullueshëm, është i papara, ai ka erdhë mori, kërkoi kusurin, nipin autobus kështu më ç'a më tregon mua me tot kasapi, është edhe tret haron çelsa të shtëpio but. Nëse është shumë zë. S'kishte xhep. S'kishte xhep. Ku ti le të çelsat? Kështu që ne dëgjojmë një muzikë, ju muzikë edhe vim prapë. Ej, përshëndetje nga unë, Ruti dhe Vodafone, që na mundëson pra të lexojmë komentet në rastin tim dhe gjithë juve që të komentoni në faqen tonë në Facebook Funny Topic për temën si do të preferoni të kalonë Shën Valentina ose më sakt si e kaluat. Anisa Gjega për shembull thotë Shën Valentini është një quni poshtër, nuk merrem me të, është mashtrus. Të më me dashurin kujdesit. Mos për. E s'është nevoja ti vesh Shën para. Jo, realisht nuk arrita ta kuptoja, do me thonë si kishte njerëz që mund t'i thyenin zemrën dikujt për Shën Valentin. Prit nesër, Allah. Thën një zemër është, kupton? Si mund t'i thyesh atë? Si mund t'i thyesh? Janë në total 206 kocka. Nuk mund t'i thyesh një kockë për Shën Valentin. Nesër, vazhdo me koment. Joy Joy thot nuk e njeh këtë Shën Valentin, thot nuk i flas dhe nuk dal me të panjohur, po doli çuni mirë kur ta njeh do ta mendoj. Kur të vinë hapi derën. Shko, përgjithsisht Shën Valentini festohet me njerëzit e dashur që ti ketë disa kohë që i njeh. Po kurse Shën Valentin do thotë që ti njeh diçka sa për të festuar Shën Valentinin. Se kanë kontekstin gjithmonë me njerëz të huaj. Nëse. Student Tai thotë në Bora Bora me Megan Fox, është e martuar. Viola Shala thotë unë s'kam mosh për Shën Valentin, por nëse do ta festoj ku kam më mirë se është një klub që nuk bën dot reklam. Armando Sakajani thotë unë nuk kam mosh për Shën Valentin, tha pavarësisht se pavarësisht se ke liqenit si gjithë. Armando Sakajan e thot me Kim Kardashian në Dubai do të ishte fantastika, respekt e quna. Brandon Domi thot unë për vete festova 15 shkurtin që dita beqarve. Fjallba Veshi thot 50 Shades of Grey. Ishë interesante në Skoci ishin arrestuar tre gra se ishin fut tap duke pa filmin dhe bërtistin gjatë gjithë kohës. Kur shikonin filmin, jepi, jepi, jepi. Nëra bërtiste jepi, tjetra e lim fare. Po që më kujton burin tim? Gëndjan Njota. Përmendoja se aja puzon dhe me mua, po aj pas ka qenë sadist erotike.
Kënë tja njotë dhe thotë ku ka më bugur se sa ta kalosh në shpi, dhe në 12 me shpi, s'pas ta ke liqeni. E këtë 56 të bre. Tu pa bang bang. Eda Qimi thotë, fest katunarësh nuk më pëlqen ta festoj. Aniv thotë në Bergdet do ishte fantastike, plazhi plus zjarri plus trëndafile, do ishte një mrekulli, ups se desharrova dhe i dashuri. Joy Jambaz thotë nuk kisha plan për ja kalova në mënyrë më të bukur në atmosferë magjike tek Mad Secret Concert, duke dëgjuar Besën dhe Petrinë dhe duke parë stafin plot më të bukurit e Mad. Ertila Mema thotë vetëm dhe shqyr vetëm ja kalova. Bledar Lajmeri thotë në një strip club perfekt plus një foto për profil. Interesante. NN thotë me personë zemrës në Paris. Ariola Lola thotë në Bregdet duke ecur dorë për dorë me personë zemrës. Agustin Kraj thotë deri në 12 me shtëpisë pastaj me shoqërinë. Emiliana Emilion Doka thotë në një takim me Taylor Swift. Ervis Leka thotë u pa film horror. Ruenca Emiliana M. Enca pranë personë që dua më shumë se jetën time. Jo, okay. Deklaratash. Mirë, ju faleminderit, por nuk mund t'i lexojmë gjitha komentet. Gjithsesi, ishte kënaqësi që i dëgjova mendimet tuaja. Vazhdojmë me muzikë të mirë, është Talisco, Your Wish. Do flasim pak për Berlinalen ose Film Festival në Berlin që jepet çmimi Ariu i Art, pastaj jepet Ariu i Argjend dhe tjerë tjerë. Është ishte pastaj pra, jepet Ariu i Murrëm. Aria i Murrëm, Ariu i Murrëm. Pastaj jepet Arusha. Ariu, po. Arusha Zez, e kështu me radhë. Flasim pak për edicionin 65 që u zhvillua dhe filmi fitues që mori Ariu në Art ishte Taksi. Taksi nga Jafar Panahi, ishte filmi i tretë pasi ai u dënua në Iran, nuk e di. Në 2010 është dënuar. Është dënuar dhe çmimi nuk e mori dot Jafar, më falni, por e mori e bija e tij. E mori aty, pastaj është lista e gjithë. Është filmi Kilian the Club me regji të Pablo Larrain që fitoi çmimin e madh të juris. Është Guatemala që fitoi Ariun e Argjend, është çmim për regjisorin më të mirë, është Raju Jude për filmin Aferim, është Malgorzata Zurmovska për Buddy, aktor më i mirë shpall Tom Courtney për performancë në filmin 45 vite të përkthyer. Duhet të thënë një fakt interesant rrut që ishte edhe për herë të parë filmi shqiptaro-kosovar Burneshat. Nuk është shqiptaro-kosovar, është italo-kosovar. Është një film pra që kishte një kast aktorësh edhe nga Kosova, por sigurisht që regjia dhe gjithë teksti, skenari është bërë nga, se thash teksti, gjithë skenari është bërë nga italian. Kërsi flitej dhe në fakt pretendoj që ai film të arrinte shumë, ishte një nga pretendentët, ishte një nga filmat më të bukur, por nuk e bëri diçka tillë. Nuk mori asnjë çmim. Dhe realisht ishte shumë interesante sepse fliste për modelin e femrave shqiptare, të cilat janë nga Veriu dhe normalisht marrin përsipër të gjithë. Kthehen në burr. Kthehen në burr duke marrë pushën kështu më rap. Edhe si ikim me Kuaps dhe Wok. Kjo është një nga këngët e Petritit, vokalist grupit Jericho që ishte bashkë me Besën pranë në Mad Secret Concert. Shumë i talentuar në fakt muzikën që ka bërë, besoj se ju që keni qenë pranishme keni shuar maksimalisht, po, me gjitha të kemi zgjedhur një material fotografik ku ju tregojmë se si nisi dhe se si vazhdoj këtë koncert, normalisht në ta ardhmen shumë të afër, do të kemi dhe gjithë videon për ta parë. Po. Ju që s'keni ardhur, keni humbur. Por e nisim me materialet. Fillojmë me fotot. Nisim që të shpjegojmë çfarë. Atëherë foto janë në rend kronologjik, kjo është pjesa ku njerëzit që kishin fituar pra konkursin, mund të themi, ishin te Vodafoni dhe morën një byzylyk. Nga byzylyk apo byzylyk? Po, u takuan gjithë te Vodafoni, morën byzylykun ja, me autobus. Ja, autobus për të ardhur tek vendodhja që ishte shumë sekrete. Në fakt vendodhja u bë e ditur, ishte salla e madhe poshtë kishës ortodokse këtu janë në hyrje ku i presin ose një çift që i shpërndan trëndafila. Kjo është skena, para se të hapet në fakt skena. Shikojmë aty edhe ambazhurin, ose shandelier, që është më bukur ta themi, po nuk është shit, ishte që detaj. Është... Kjo është skena, këtu e ka nisur Petriti në fakt, vokalisti i Jerikos. E ka nisur me i këngë shumë të bukur, repertori ka qenë mjaft surprizë, duhet thënë, janë kënduar këngë dashurie, këtu faqet edhe Besa. Edhe Besa. Kanë qenë këngë të huaja, kanë qenë këngë shqiptare, grupe si YouTube, e kështu me radhë. Në një nga këngët. Shikoni detajin e zemrës, në fakt ishte shumë koncert i bukur, kjo është një më së fundi është një këngë e Besës, të cilën ende e këndoi, ëngjit vrasi njësoj. Reagimi ishte Turrit, e këndoi dhe Ulti Larta Gjova. Po. E shkoni pra se sa romantike ishte. Ja, pra dhe dy amator që dalin atje, nuk e di ç'duan. Janë dy specialistë, në fakt këtu ishte momentin në cilën ndan pesë çmime. Po,
kanë qenë 5 çmime për ata që morën një trëndafil në hyrje dhe shumica mori trëndafil në hyrje. Çdo trëndafil kishte një numër. Ne hodhëm një shorte dhe atit që i binte numri do të shkonte çift në një nga restorantet më të mira. E gjitha kjo e mundsuar nga Vodafone. Në Shqipëri të gjitha të mundsuar nga Vodafone. Tu është vazhdimi i koncertit besa që ndrohet. Po. Dhe kjo është pra përfundimi i koncertit ku të gjithë u kënaqim bashkë aty. Ta mendoni që ky është vetëm fillimi i koncerteve dhe eventeve që do të bëj med në vazhdim. Ishte shumë i bukur, ne ja kaluam shumë mirë, ishte shumë romantik. Kështu që meqense në atë koncert patëm edhe një debutim këngë. Ekskluzivisht këngë. Ishte kënga 14, në fakt që besa e ka bërë momentin që nuk shkoi shumë mirë një Shën Valentin me njeriu në zemrës saj, me cilin vazhdon si shtatë vet. Po, dëgjojeni tekstin e këngës dhe shikoni sepse është true story. Ja pra mi shëndërëm ata njerë një moment që po, ishte dhe i madhi Shako Hoxha. Ishte dhe Shako Hoxha, i cili ishte më shumë i dashuruar se kur me skedin e ti. Gjithë si duhet thënë që kemi vendosur që çdo të thonë me Mateo, si dy analistë të vërtet futbolli, të pasqyrojmë çik me qenë se e bën çdo kush dhe në fakt janë më amatorë se ne ata që e bëjnë dhe dalin e flasin për futbolin. Vije dashës. Kemi vendosur të bëjmë analizën e fundjavës. Nisë me kampionatin Gjerman, më thuaj çfarë ka ndodhur. Atëherë si specialist edhe si specialist i kampionatit Gjerman, nuk ka shumë nevojë për të folur. Vazhdojnë renditja tjetë po ashtu me përmirësimet të Dortmundit që fitoi me Mainzin. Bayerni shkataron 8-0 Hamburgun. Është fitoria e dytë më shumë gola në histori. Tipari i padiskutueshëm i Bayernit minutë është që kur gjen një kal të ngordhur ta vdesi fare. Përveç Bayernit dhe Gjermanisë, domethënë, ta pranojmë këtë. Përveç kësaj ishte një super ndeshje dhe duhet thënë ndeshja e javës në Gjermani ishte Wolfsburgu me Leverkusenin 5-4. Është kryer një grup i papar i Wolfsburgut, një grup që po tregon dita ditës, java javës që janë me të vërtet kompetitiv me Bayernin ska llafe, po gjithsesi duket kjo analizë janë 11 lojtar, bluzat janë jeshile. Ka një lojtar gjerman i cili bjon shyrle. Po, gjithsesi, për sa përket ndeshjeve të tjera duhet thënë që Paderborni fitoi 1-2 me një super gol të Mehës, duke shkuar në vetën e 12 me Ajda fitoren me një super gol realisht, ndërkohë që ka shënuar edhe me Frankfurtin Odisea Roshi me një gabim portier, gjithsesi goli ishte i flefshëm. Ishte i vlefshëm, sigurisht. Ndërkohë që përsa i përket kampionatit spanjoll, duhet thënë që vazhdon e njëta garë me një hap falë së Atletico Madridit. Jo, Celta Vigo ishte goxha ekipi mirë. Kush? Celta Vigo ishte goxha ekipi mirë. Okej, po nuk diskutohet që të lej pik me çdo lloj ekipi tjetër. Normalisht është hap falë për këdo që lë pik tani. Dakor. Pa hyrë shumë te kundërshtari. Megjithatë, duhet thënë që ka fituar Barcelona, Messi vazhdon me ritëm shumë të shpejtë, 3 gola të shënuar i afrohet Ronaldos, 2 gola më larg. Ishte 3 gol shi 34 në karrierën e tij duke bërë dhe rekordmen. Ndërkohë që Reali po një lloj fiton, pra Reali në vend parë ndjek Barcelona 1 pikë më pak, Atletico humbet ngelet 7 pikë pas Reali. Në Angli pastaj ishte FA Cup, nuk është se shumë e rëndësishme domethënë për ta diskutuar, kurse në Itali hap falci Romës që bën 5 imbarazim nga 6 ndeshjet e fundit. Gjithashtu edhe Juvja duke parë që Roma rëshket këmpa nga Panania, rëshket dhe Juvja. Milan i vazhdon tjetë shumë mirë, si shta dhe Inzaghi, pra një ekip thasi Empoli që venë vështesi Romën, pa qka se Roma e ref, është thjesht që të nalë. Nëse okej, me ata me zi fitoj Juvja, do fitoj një nefot. Për Interin, se kemi shumë tifos të Interit që në ndjekin edhe këtu, ja dhe Juli që në venë këngë në Interit. Interi fitoj 4-1, kaj që të temi më, fituan. Mirë, e sigurt është që me atë fitore që mori Interi 1-4, normalisht do të dëgjojmë himnin në këtë studio. Jam i sigurt ama që javës tjetër do të dëgjohet një këngë mbas Elastic Heart të Sias. Maksimumi një barazim. Gjithsesi, këto ishin ndeshjet më të rëndësishme. Kështu është kampionati, kështu janë kampionatet më të rëndësishme. Në Shqipëri duhet të thënë që 3-0 Kuksi kundër Partizanit, Tirana fitoi, kështu që gara është e flakë me Kuksin. Laçi ka fituar Udo, se Bravo, Fationo 1-3. Mirë, vazhdojmë me prejrën si Robin Schulz, rikëthemi pas pak. Së dirë, këtu është mëse normale. Po, durimi ka kur fitë. Nuk e di pse për bën lajmë. Pasë nga që ka ndodhë në Angli, thoi. Pikërisht sa doja ta thoja që... E, për dhe ata bine s'din që bëjnë. Dhe për bën lajmë. E kemi fjallën për një qift që u martuan, u deshnin shumë dhe u martuan. Ishte 4 vjeç me 22 vjeç.
24 vjeç ishte Çuni. Në kulmin e eksperiencës. Absolutisht në kulmin e eksperiencës ishin të vetdijshëm për atë çfarë po bënin. Mbaroi dasma, ceremonia, gjitha shumë mirë, ishin të lumtur. Shkojnë pra për të, nuk e di pse këto nuk kanë shkuar në shtëpi vet, por kanë shkuar në hotel. Masi ka marrë dasma, nese, shkojnë në hotel dhe nusja po mundohej të ishte fustanin, thret bashkëshortin. Po. Që, domethënë, mesa duket i paskara shortin keq, shkoi ta ndihmoi të ishte fustanin. Dhe aty u bë konfuz. Nuk po ja ishte dot fustanin, kishte një problem. Edhe shtriu në tokë dhe filloi të tarifte me grushta. I hypi një zell i madh, domethënë, unë nuk ta hiq dot fustanin, por unë do të rraf, futë bjer, futë bjer. Po ça ke? Ky është kreta i paska ik nga durët, edhe ka ik direkt në një telefon më të afër, ka lajmëruar policinë, kanë shkuar, kanë gjetë, e kanë futur në burg, ai i bën analizat, ishte i drogum. Doli droguar dhe u dënua pra 12 muaj punë në komunitet. Kështu ndodhi atje, ndërkohë që në Shqipëri ndodhi që shkosh te shtëpia e babait dhe mamas, shkon qan atje, i thua mamit që kështu kështu ka ndodhur. Ke qenë mami, fustani është. Unë e kam mësuar që në fejes këtë gjë, s'është një gjë e madhe. Fustani tha, këtu është. Pastaj unë një herë harrova të hidhja gjell, tha supës këtë më fjenë tre dhëmbë, e jo më tha, nata e pare martesis që normalisht duhet jetë sa me thjeshtë. Duhet jetë e vëndshme deri diku, do më thëmë. Me gjithatë, shumë fakt interesant është që thonë që nata e pare martesis ajo nata e zjartë, që asa e martuar duhet bësh një mardhënje seksualet jashtë zakonshme, apo ta djegë është fare, me gjitha statistikat që janë bashkë, 75% të raseve nuk bëhet, asedhe një gjithë, sepse ose janë shumë tapë, ose janë shumë të lodhur, sepse këtu në dasmat shqiptare, nëse ka një gjë më strapacuse në këtë botë, është që të martohet një femër. Është të merë, duhet të rrohet një, të krijet herës tjetër, të vishet, shkon atje, martohet me ato, duhet të ndrohet prapë. Po, e këtë nuk e kam kuptuar ndonjëherë që ndrohesh, domethënë, po edhe dhëndri nuk është se ka dhaj të thjeshtë. Jo, më dhëndri është për qefi. Dhëndri është për qefi. Dhëndri është me nachot, bën çik muhabet, hemo e ëngre dhe ti, kupton, është të fortë. Ja, të të ruajnë çik mbasi në ato që kanë zakon, mund të të ruajnë. Po. Kanë ata që s'duan ta ruajnë fare, po që si nuk e ruajnë ditën e natën e martesës, po e ruajnë gjithë jetën pastaj. Sigurisht. Por se shikoj, dashuria është diçka pa cilën nuk jetohet, po. Po. Po çift tash tjetër që Jesi, iki me muzikë të mirë, është Muse, një super grup me një super këngë. Upright. Si edicion e lajmeve. Pra faleminderit që na ndoqët. Uroj t'ja kaloni sa mirë, sigurisht. Mos harroni që ne do t'jemi sërish nesër këtu, me rrjetet sociale të cilat kalojnë, me miqtë tanë Vodafone të cilët i përshëndesim. Dhe... Okej. Dhe ju urojmë një natë sa më të mbarsh, presoj t'i keni marrë gjitha masat e dura. Për qamë? Urojmë një natë sa më të marrë, merë një masat. Presoj t'i keni marrë gjitha në 14 shkurt. A! Mos... është do t'ishtë të kejtë t'i ishtë entuziasmuar aj shumë sa që... Mjetë që linë muaj nëntor janë më të lumëturit se kanë nardhë nga një dashuri me specat s'kuq. Hajde. Janë të paprogramuar fare. Po, hajde.